Mas 25 vjet, tash që morë. Po jom tut për luftës, burr. Edhe, jo më burr, unë po kujtona jam në Gjermani, po e jepi 50 ata, po më thënë s'di sa, unë po kujtona jackpot. Ata folin s'di sa, unë plus 5, plus 2. E gallë, burr, paret vi shkojnë. Qyre, flok diçka po më shojnë Emocion tje. shumë, shumë, për stepër. Sa e keni rrok? Pi Bremenit, Ku i bjen ky? në Gjermani. A, në Gjermani, tribuna se Gjermani krejt se njohim na. Po, alhamdulillah. Që sa vite jeton në Gjermani? 25 vjet. 25 vjet atë, a? Po. A je me familje? Me familjen, alhamdulillah. A je martum? Alhamdulillah, po. Që sa vjet je martum? 10 vjet. 10 vjet. A ke fëmijë? S'kam. S'kam. Allah nuk më ka qu fëmin, po sabër. A më tregon sa vjen në Kosovë shpesh kështu? Mas 25 vjet, tash që morë. Pas 25 vjetë po vjen në Kosovë. Po, Se ka shumë sa. po jom tut për luftës, burr. Edhe unë jemi ik, s'di sa dit kalu 25 vjet vlla jem, por a duhet me shku, duhet me vizitu Kosovën. Po lufta mbaroi që sa vjet, Kosova tash e pavarur, që s'mos më ardh. Qysh mos me ardhi, ha, aba pishman jam po. Ai po pishman që s'ka që ka që vite, 25 vite. Po, ka kalu shumë vite, po mi nxi tash. Ku jo marrë që tu, sikur në Amerikë, burr. Si në Amerikë, a? Po, normal. Shumë, shumë mirë. Kom kujtu sikur për para, din, ka rekual. Po tash, alhamdulillah, Maybach, Rolls Royce, s'di shka, sytë e mia, alhamdulillah. Mirë, shumë mirë. Po pëlqen Kosova, a? Shumë mirë, shumë mirë. Çka të la përshtypje, diçka? Ah, zemra burr, toka si kom shke me nonën tem rahmet shpirti pas. Nonën, si keni më fal? Jo, s'kem, s'kem. Ka ndru. Allah i ka dash ma shumë. Inshallah në xhenet Sa kohë ka ndru jetë? se 5-6 vjet. Na vjen keq. Po, shumë keq. Është humbje e madhe sigurisht. Me humb një prind. Po, tom jemi për qëtë rrugë. Allah na qënë që dyja, Allah na merë. Na jemi për sot për nesër. Tash vetëm Allah i ka dëshirë për ne. Që sa ditë kjo në Kosovë ta e? Për 7 ditë që shto diçka. Po. a? Çka të dokën çmimet, a janë shtrejta si në Gjermani? Jo, më burr, unë po kujtona jam në Gjermani, po e jepi 50 ata, po më thënë s'di sa, unë po kujtona jackpot. Shko qysh? A kom harru se njeri luftës, pra jo, kom bo bingo, diçka. Edhe ja jepi unë, ma shumë, Apo i lel bakshisha kështu një se. po mërë, qysh jo? Ata folin s'di sa, unë plus 5, plus 2, e gallë, burr, paret vi shkojnë. Nuk di, bë, a? Vetëm kom dash qyre flok diçka po më shojnë Emocion tje. shumë, shumë, për stepër. Edhe me bo, që më të fol, plus me jep në Kosovë, se që tu jom, që më të fol, I lindur. e lindur, toka e, Po e po vreçe, po e don Kosovën. Sa din që shtot jemi ik, s'ka pa vit me ik, Pas ke bo ti me s'marr gjithë këto vite. Kosovë. tash jo marrë, na ziste, zi sa vjete, Tash ki marrë shpesë? duhet me shkep, duhet Ki me marrë shkep. shpesh tash. Po, kismet, ko me bo investien, inshallah, inshallah jemi, Çka do me investu? Po diçka me lon burr, nip mas nipit, nipit, nipit. Kur vjen që të në pushim, kini diçka. Kini diçka. Për shembull, e qen derën me bismillah, hin mrena në shtëpinë tonë, luksus tonë, jo në për hotela kështu atë ditë. Hotela nuk është, aba me bo një shtëpi tonën ma mirë. E kur vim për shembull, se na jemi familja madhe, kur vim krejt knena. Edhe kur him, Ma shumë fal. Për çka harxhoni ma shumë? Ka hargjisim? Parat. Po. Po. Po, në çka i harxhoni ato pare? Ku i harxhoni? Ku hargjojmë investien. E bje për shembull investien, e nesa mas nesi bëhet ma shumë. Ku keni investu ma shumë ti? Shifër më të madhe që keni investu. Po, në shtëpi. Në shtëpi. Sa e ku kushton që janë shtëpi krejt? 280.000. Euro. Po. Kosovë? Jo, në Gjermani, në Gjermani, në Kosovë, kemi hup krejt. Po, Po Allahi, kur nuk është vonë, Allahi t'i qënë, Allahi të merë. Që shi hupet Kosovë burr. E, ka kall ata zi kush. E kanë rzu shtëpinë, e kanë bërë një stok atje, mos e ma keq. Qysh po kam tregu vllajin tem, e ka rzu shtëpinë. Unë që ai shtëpi ma ka bu babgjyshi. Që aty. Na e kemi... A? Kush e ka rrëzu shpinë? Kush? S'di more ata, sërb. A s'di kush? S'di. A e ke fjalën para lufte, apo? Po. Po, po. Këtë rrafsh e kanë bo. Babgjyshi ma ka bo ato. Po. E tash, normal ava e zekuni, tash ju marrë që tu, ai ka pa vinë me shku aty me qelë derën, e kom, se vestien, babë babgjysh me lonë shpine, qështut, na Lamborghini, Maybach, qështut. Lamborghini? E, pa, shka? A po zit Lamborghini në mati? Jo, dajt. Po, a? Dajt e mi, burr. Dajt e mi, qërë, kush bën tonën, familja. Familja të bojnë, baba nona. A pi nonës, a pi babës. Tash, ka të mirat, ka të qijat. Ma me kon hec, qështu të bohesh. Hoxhë ti, shka ti hec me hoxhën, ki mu bu hoxhë. Hamdulillah, shka me mësusin, ki mu bu mësus. Me kon hec qështu të bohesh. Hec si me mafik, mafik ki mu bu. A ki pas një të ashtu, të asi njerëz në herë që jeni pishmon që kene? Shumë, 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 shumë persona, shumë asi, krejt, me ka mos, me ka mos kom hec. Ka jo më shku unë mos ma keq. Aba, shyqyr e kam mend të mija. Shyqyr e kam mend të mija. Edhe, pasi vati. Sa të rregoj që ka punon atje? E, po shvajcirati, luksus shif, që me fort shif, brodat, si hecin, aba brodat mira, ata janë s'di sa. Sa keni rrogë? 3500, 3500, 4000. Euro. Euro. Po, marka 8000. 8000 marka. Po, përpara unë marka unë la në zemër kam, po po s'di sa vjet unë dal qëta euro. Po s'di unë ata të tjerët. Dinara, si, përpara dinara, edhe la e kam në zemër, po edhe markat. E tash s'di shka, euro ata nuk janë interesant. A keni mesazh me ia dhon gjithë popullit të Kosovës? Selamu alejkum. Ju përshëndeti tonëve, shqipve, ka jeni, ko jeni, Amerike, s'di shka ku. A kam të thotë diçka? A keni ai selam? Faleminderit. Faleminderit gjithëve shqiptarëve se keni bo shumë shumë bukur. Shumë shumë bukur. Perfekt. Të rujt Zoti, pushime të këndshme Kosovë. E valla, sa ol. Sa ol. Kalofsh mirë. Faleminderit shumë. Respekt.